Mirëmbrëma të dashur shqiptarë kudo që ndodheni. Ashtu siç u thashë para dy ditëve që brenda 48 orë do ndodhem në Tiranë. Kam erdhur. Të dashur shqiptarë, a e shikoni hartën? Ne kemi thënë gjithmonë sepse erdhi koha që Shqipëria të bëhet me kufi natyror. Pavarësisht se koha sot është shumë e rrezikshme për Evropë, po jo për Shqipërinë. Siç u kam thënë gjithmonë dashur shqiptarë që lufta e tretë ka filluar ka kohë, por do fillojë shumë keq, është me ditë e ndofta e me orë. Por nuk do ngacmohet as Shqipëria, as Maqedonia, as Mali i Zi dhe as Kosova. Të dashur shqiptarë, ne kemi krijuar qeverinë teknike, kemi kohë. Jemi gati për t'i shërber shqiptarëve. Jemi gati që të jemi shërbëtorët e shqiptarëve, të 13 ministra dhe 3 drejtori që u kam thënë gjithmonë. Të dashur shqiptarë, vërtet janari do jetë shumë i nxehtë. E kam fjalën për çështje politike, sepse do arrestohen ashtu siç kemi thënë që të gjithë, pa përjashtim, nuk janë një, nuk janë dy. Dhe non gratat kanë erdhur sot në mëngjes. SPAK-u është gati për t'i thënë se kush janë non grata. Aty nuk janë vetëm politikanë, po janë gazetarë, janë moderatorë, janë të quajtur analistë, të quajtur avokatë që dalin me gjithë televizorët e tyre. Të gjithë televizorët që janë këtu, 5-6 televizorë, si Klani, Top Channel, News 24, A2, të gjithë televizorët, Vizioni Plus, televizori i Meksit, këto televizorë dashur bashkatdhetarë shqiptarë më në krye moderatorët janë anti-shqiptarë, janë shqipfolësit që e kanë ngatërruar Shqipërinë për 35 vjet, çfarë nuk kanë bërë për të ulur autoritetin e shqiptarëve. Shqiptarët e mi, erdhi koha e juaj. Erdhi koha e 97% dhe 3% do të jenë burgjet. Neve kemi thënë dhe e mbajmë fjalën, ne do hapëm burgjet e Shqipërisë të dashur shqiptarë, sepse nëpër burgjet e Shqipërisë janë për një cigare, për një dritë, kanë hapur një pus të pinë ujë, kanë hapur që të bëjnë perime, nuk i kanë lejuar. Këta janë nëpër burgjet e Shqipërisë, si në Fier, në Korçë, në Durrës, në Rrogozhinë, kudo që janë burgjet. Pra, të dashur shqiptarë, këtu është hapur propaganda që këta gjoja do bëjnë qeveri teknike. Jo, ne kemi bërë qeveri teknike. Ne jemi zyrtarisht, pavarësisht se ç'thonë këta. Pra, të dyja partitë, si Berisha dhe Edi Rama, e patë vetë, ne e sollëm në atë gjendje që t'i shihni se këto dy parti janë shqipfolësit dhe anti-shqiptarët. Pra, të dashur shqiptarë, Amerika është me shqiptarët, me 97%. Amerika ka 100 vjet që ka bërë planin për Shqipërinë me kufi natyrore. Për të bashkuar Shqipërinë, për arsye se Shqipëria janë njerëz më intelektual, jemi një racë, jemi një komb, jemi një racë e bardhë, jemi raca më intelektuale që ndodhet në këtë glob. Kjo është me sa e vërtetë, për arsye, mbas 90-ës që kanë ikur emigrantët, si qypën në vapor, korrik 1, korrik 2, 3, 4 dhe deri më 7, sot fëmijët e tyre janë nga 20-30 vjet. Dinë nga 5-6 gjuhë nëpër botë. Por, autoritetet e tyre kanë ulur ambasadat shqiptare. Ambasadat janë vetëm për droga, për të ulur autoritetin e shqiptarëve, për të bërë tregti me ministrat e Evropës. Pra, dashur shqiptar, ju e shihni hartën, por arrestimet që i kanë ndaluar, siç u kam thënë përpara, është një gjykatë që quhet gjykata kushtetute. Janë 5 veta dhe unë po i lajmëroj sot ta të 5 i shihni ju këtu. Të 5 të Soros, të 5 anti-shqiptar, të 5 do ve në burg, dosjet e tyre i ka SPAK-u tani dhe unë u them, ata që kanë lënë më datën 22, keni bërë shumë gabim. Dilni sa më parë që të ulet pak dosja e juaj, se dosja e juaj është e sterruar. Ju keni penguar arrestimet qëllimisht. Sidomos ai i pari, Genci Ibrahimi, ai është një i Soros, ai është një anti-shqiptar. Ai ka punuar për Sorron e sorrollapët e tija. Pra, të gjithë i kemi me radhë. Bejta, burri i saj është gazetar. Ai është non grata, dashur shqiptar. Burri i asaj Bejtës është non grata. Ai delte gjithmonë në televizor Klani. Anti-amerikan. Ai kur është anti-amerikan dhe e shoqja patjetër është anti-amerikan. Sidomos Beci, edhe ai. Pra, Semini dhe Papa Jorgji. Papa Jorgji, të dashur shqiptar, që të gjithë këta, këta e bënë qëllimisht për të m'u arrestuar Balluku. Balluku do arrestohet. Minuta, minuta. A ka marrë formë të prerë, s'ka më ku vete. Qëllimisht, Spaku ka të drejtë të arrestojë urgjent. Pra, të dashur shqiptar, nuk i arreston më policia, po i arreston FBI-ja, Byroja Kombëtare. Byroja Kombëtare dhe Spaku paguhet nga Amerika, nga taksat e Amerikës, nga taksat e shqiptarëve që punojnë, kanë 30 vjet që kanë vajtur në Amerikë. Janë mbi 300-400 mijë shqiptarë të dashur shqiptarë në Amerikë, Kaliforni, Florida, në çdo vend, Pennsylvania, kudo, në New York. Pra, unë u them edhe njëherë zotnive, mos e lini për datën 22 urgjent, përndryshe ju do arrestoheni, ju do mbani përgjegjësi penale, po dhe përgjegjësi personale, familjare, sepse ju keni dëmtuar kombin e Shqipërisë. Ju quheni gjykata kushtetute. E cila kushtetutë jeni ju më zotni? A para ca kohë ai presidenti është kryetari i kushtetutës? A e prishi ai për herë të parë? A here, a e po e pengoni për arsye se ju keni fituar para nga Edi Rama, keni fituar para nga Sali Berisha, nga Ilir Meta, nga kryetari i bashkisë të Tiranës që është burg. Pra, dosja e juaj, po e flas me kompetencë, është shumë e rëndë. Të gjitha këqijat që keni bërë këtij kombit jeni ju. Ju keni bërë 7501-shin. Ju po shkatërroni shqiptarët. Ju po i lini shqiptarët pa bukë. A e di shqiptarët se sa para merrni ju? Mbi 8.000 dolarë në muaj. A here shqiptarët janë pa ujë, janë pa bukë, pensionistat marrin 80 dolarë, sepse kanë punuar nëpër kooperativat dhe fermat, ashtu ka qenë Shqipëria. Dhe akoma ashtu është. Pra, e njëherë po u them, sidomos Genti Ibrahimi, mblidhe mendje Genti, që do përfundosh në burg. Dhe do të shohësh si është burgu. Nëse nuk e di si është burgu, bej një telefon e shko shpjeji një paket cigare Ilir Metës. E të thotë Ilir Meta, o kryetari i bashkisë, Velia të thotë si është burgu. Pra, ti ke qenë në çdo vend, ke qenë edhe në gjyqin tjetër më përpara. Pra, ju zotni që keni penguar arrestimin e Ballukut, keni penguar shumë arrestime, nga PD-ja s'keni filluar akoma arrestimet, ju po i pengoni. Ministrat kanë vjedhur kohën e Berishës, kanë hotele, kanë vila, në çdo vend, që nuk mund të bësh dot një vilë, pra ata janë bashkë, bashkë me ju, e ju do mbani siç thashë përgjegjësi personale, përgjegjësi familjare, përgjegjësi edhe me fëmijët tuaj, sepse e keni ngatërruar Shqipërinë, e keni dëmtuar Shqipërinë. Pra, duhet dini një gjë, Amerika e do Shqipërinë, 97%, nuk është sot, ka 100 vjet që kur ka ardhë ambasadori më 1922-shin. Ishte bërë plan dhe Amerika duhet di një gjë, o popull, o shqiptarët e mi kudo që ndodheni. Amerika është një shtet më i fuqishëm në botë, si armatime, si nga fondet, s'ka si Amerika. Unë kam thënë përpara disa më kanë bërë kritikë pse kam thënë Amerika është zoti, sot që ndodhet në këtë glob. E pra, e patë si e mori presidentin, Menjëherë në gjumë, brenda 4 minute. Pra, Amerika është aq në gjendje, sa po të dojë, presidenti që e quani juve të Kinës, gjoja i fuqishëm, për 10 minuta e merr nga kravati. Pra, Amerika është me shqiptarët. Amerika është kudo, në çdo vend, në çdo cep, në çdo në çdo kodër është Amerika për të mbrojtur Shqipërinë me kufin natyror. Siç e thashë, Evropa do dëmtohet jashtëzakonisht. Të dashur shqiptarë, ne kemi patur armik tonë shekullor, Francën, Englezët. A e mbani mend dashur shqiptarë, në luftën e dytë botërore, Çurçilli, ish kryeministri i Englezëve, bashkë me Stalin, e firmosën dhe e coptuan Shqipërinë. Dhe mendojnë përsëri. Na kanë sjellë këtu një edhe iku menjëherë gjoja një filozofe, gjoja një intelektuale, një lela hipi, ju mund ta shihni në fotografi. E kini më të majtë, kur e shkon drejt, është Lela Hipi. Ajo është me pseudonim dashur shqiptarë, ka katër emra të ndryshme. Dhe më të djathtë, shihni një tjetër kokalari. Edhe shkruhet llafazane amerikane, të dashur shqiptarë. Në Amerikë vijnë trunj, vijnë gurë, vjen hekur me vapor, lloj-lloj fytyra. Eva Kokalari ka ardhë nga Greqia dashur shqiptarë. Po unë po jua them si është historia e Amerikës. Amerika është një vend që vjen emigracioni. Është një tokë e bekuar. Çdo njeri vjen e merr green cardën, mund të marrë edhe shtetësinë, por ata njerëz që flasin kundër Amerikës, ajo pashaporti griset. Ashtu si Eva Kokalari, ajo, ajo s'është fare amerikane. Ajo le të thotë një sa para i ka marrë Berishës që rrinte me Berishën. Sa miliona dollar ka marrë. Edhe si e ngatërroi senatorin e New Yorkut, që sot ai s'është më senator. Pra, dashur shqiptarë, englezët na i dërguan një, domethënë se e donte Berisha dhe Edi Rama, Lela Hipi, thonë një intelektuale, një filozofe, ja ku ka dalë fytyra e saj aty. Shqiptarët nuk kanë nevojë për filozofinë marksiste, leniniste. Englezët njëherë na coptuan, e në luftën e dytë botërore i dërguan këpucët vetëm me të majtën, qëllimisht që të coptoheshe Shqipëria. Unë u them englezëve, rrini urtë, se nuk është më koha e juaj. Sot është koha e shqiptarëve. Shqiptarët dinë se ç'bëjnë, janë në Amerikë. Janë nëpër vendet më kyçe që ka ekzistuar. Pra, Joela edhe unë e lajmërova pardje, largohu i thashë se po t'jesh, ajo do arrestoheshe sot. Por iku urgjent, iku përsëri në Ingliterë. Të dashur shqiptarë, dy partitë, si PS-ja dhe PD-ja, ne i kemi coptuar. Unë u bëj thirrje dashur shqiptarë, kudo që ndodhen anëtarët e PD-së, që janë të zhgënjyer për 35 vjet, që s'kanë marrë pasuritë e tyre, po i kanë quajtur PD e ka quajtur ish pronarët. Jo, ata janë pronarë. Të dyja partitë që në kohën e Nanos, edhe Berisha, Edi Rama nuk ka qenë atë kohë, që kur e bën 7500 për të coptuar Shqipërinë, për ta vjedhur Shqipërinë, për të marrë pasuritë që i kanë bërë me flori, që i kanë bërë duke punuar në, në mërgim para 100 vjetëve. Ato pasuri, dashur shqiptarë, ju do t'i mirrni. Jo vetëm ato, po do mirrni dhe dëmin që ka kushtuar në kohën e komunizmit për 46 vjet dhe dëmin që është për 35 vjet do mirrni çmimin. Të gjitha parat që kanë mbledhur këta zotnit do të jenë tuaja. A i shihni në foto dashur shqiptarë si duket sikur ka dalë nga çmendimi. Ky është kryeministri Edi Rama. I ka mbledh të gjithë. Dhe dëgjoni foton tjetër dashur shqiptarë, që është dhe ambasadorja, ajo është quhet ambasadore, pavarësisht se si e quajnë këta. Pra dashur shqiptarë, edhe ku e ka dhënë ambasadoren afër zëvendëskryeministres. Edi Rama mbi të gjitha mendonte do të trembte Amerikën. Kështu e bëjnë kur u vjen ngordhja. Kur vjen ngordhja, s'di se ç'flasin. Do shkojmë, do bëjmë me Kinën. A pyesëm ne për Kinën, më dashur shqiptarë. Për marauzhgat e Kinës. Amerika, siç e thashë më përpara, është një zot e fuqishme. Amerika do të bëjë Shqipërinë me kufi natyror, kur them Amerika, unë që jam në këtë tavolinë këtu. Nuk dua ta përsërit një mijë herë dashur shqiptarë. Unë sa u ktheva nga misioni tim, ishe në Washington, për tre ditë, bilem dola që ande, Prej ande ishe në Evropë, ku unë kam folenë, ku unë kam vendin, që kam punuar tërë jetën time për të bërë Shqipërinë me kufi natyrore, për të mbrojtur kombin e Amerikës e tokën e bekuar, e mbroj me gjakun tim, sepse gjashtë stërgjyshtë e mi para 300 vjetëve kanë qenë në Amerikë. Vërtet Amerikën e gjetën të tjerët, por ama financën që ja ka dhënë janë shqiptarët, që e kanë financuar. Arritën në atë gjendje sa dhe babën e George Washingtonit e martuan me një grua shqiptare. Dhe George Washingtoni është djalë shqiptar. Katër Amerika ka patur presidenta që janë me gjak shqiptari, pavarësisht se pe 200 vjetëve, por janë me gjak shqiptari. Pra dashur shqiptar, Edi Ramën duan të arrestojnë, se duan të bëjnë rrëmujë. A e kini dëgjuar këto ditë, del Berisha, ka mbledh disa mizakali, gjoja janë, janë kryetar partie, që s'kanë as parti, po i ka mbledhur dhe i mbledh bashkë për të mbrojtur veten e tija. Dhe thotë do bëjmë qeverinë teknike. Ata janë drejt burgut dashur shqiptar. Vërtet unë ka thënë ka 5-6 muaj do hynë sot, do hynë nesër, kanë hyrë në burg. Por aman, ky muaj është përfundimi i çdo gjë. Ky muaj është përfundimi i arrestimeve në Shqipëri dhe fillimi i luftës të ashpër për Evropë. Nuk do bëhet në Shqipëri, nuk do bëhet në Maqedoninë tonë të Aleksandrët, nuk do bëhet në Kosovën tonë, thelbi i shqiptarëve, nuk do bëhet në Malin e Zi, princat e Malit Zi të Shqipërisë, pra do bashkohemi të gjithë do bëhemi bashkë. Unë i bi thirrje gjithë shqiptarëve, kudo që janë, nëpër botë, ejani shqiptarë, ejani se dini nga 3-4 gjuhë, Pavarësisht se prindërit tuaj që lozën domino gjithë ditën, e kanë lyer gishtin diku, edhe u vjen turp. Por flasin njëri me tjetër duke lojtur domino. Pra, ejani dashur shqiptarë ju të rinj. Unë u bi thirrje karshi televizorit TV Shpresa, ejani sa më parë, mos hajdeni për Pilinçin, ejani për veten tuaj, ejani t'i shërbeni kombit tuaj, ejani se pasuritë që janë këtu do t'i keni ju. Unë e di, e di më mirë se ju, emigracioni shumë i hidhur. Unë kam 51 vjet në Amerikë. Emigracioni shumë i hidhur dashur shqiptarë. Sidomos për shqiptarët, sepse nëpër Evropë që janë shqiptarët, tallen qeveritarët e Evropës. Ja hedhën pashaportën. Edhe kur vjen avionet që vjen nga Evropa, tallen me shqiptarët. Sepse nuk ka ambasadë, sepse nuk ka qeveri që t'i mbrojë, sepse ambasadat që janë në të gjithë botën të Shqipërisë, janë ambasadat që bëjnë tregti me droga. Janë ambasadat që t'i vjedhën shqiptarët. Nëse ndonjë shqiptar ka nevojë për ndonjë letër, për ndonjë firmë, për ndonjë certifikatë martese, për fëmijë, për lidhjet, nuk ja japin, po i thonë jemi mbyllur që t'i japin para. Vetëm kanë grabitur para. Po të gjitha paratë dashur shqiptarë. Mos u duket e çuditshme, është realitet. Të gjitha paratë për 35 vjet që i kanë bërë do të jenë tuaja. Të gjitha vilat që janë nëpër kodra, në bregdet, Janë 1 milion e 200 mijë vila dhe hotele vetëm në bregdet. Pa lere, shiko në Tiranë, me çdo kodër, ka arritur deri në Dajt. Janë bërë vilat, ato do të jenë tuajat, të dashur shqiptarë. Edhe një gjë duhet ta dini dashur shqiptarë. Të gjithë ju që keni marrë para nëpër bankë për të shtëpitë tuaja, mos ipni asnjë peni. Sepse ato nuk janë banka të rregulla, ato janë banka korrupsioni. Ato janë bagat e hajdutëve të ministrave të huaj, të ambasadorëve të huaj që vijnë këtu nga të gjithë shtetet e botës. Të gjithë ata që vijnë këtu, vijnë pa brekë dhe kthehen me valixhe me para. Të gjithë, sidomos ambasadorët që të quajtur ambasadorët e Bashkimit Evropian, kanë erdhur këtu, kanë vila dhe hotele, do t'i kini ju, dashur shqiptarë. Ne do bëjmë atë që do çuditet Evropa, nga burgjet që do hyjnë tërë këta. Në Amerikë të dashur shqiptarë është ligji, ashtu do bëhet dhe këtu. Nëse ti merr 100 dollar, ti del para gjyqit se je president, se je ministër, se je kryetar bashkie, ti shkon dreqe në burg. Pra dashur shqiptarë, erdhi koha e juaj. Erdhi koha e 97% të shqiptarëve. Mos dëgjoni dashur shqiptarë që vijnë dhe do thonë, do bëjmë me, me qeveri teknike me tjerë. Jo. E kemi bërë qeverinë teknike. Ne jemi gati për shkuar në zyra dashur shqiptarë. Po meqenëse ju doni arrestime, këto ditë do arrestohen të gjithë. Do arrestohet Berisha, familjarisht. Do arrestohet Edi Rama, familjarisht. Do arrestohen ministrat e Berishës, zëvendës ministrat e Berishës, drejtorët që mblidhin parat në tërë Shqipërinë, do arrestohen. S'kanë filluar nga PD-ja, të quajtur PD, po s'ka më PD. S'kanë filluar arrestimet. Ata kanë vjedhur më shumë, sepse kanë qenë. Pavarësisht dhe këta të PS-së, kur e panë të PD-së që vidhnin me metro kub, e këta filluan të vidhin me metro kub. Si zëvendës kryeministrja, që thot ka 3300. Të dashur shqiptarë, janë me mijëra vila që kanë çdo ministër. Ai Peleshi, kryetari i, i quajtur i Kuvendit Popullor, ai duhet të arrestohet urgjent. Janë të gjithë në listë për non grata. Janë vetëm Të quajtur gazetarë, moderatorë, analistë, të quajtur gjoja avokatë që dalin në të gjithë televizorët këto ditë, janë për të arrestuar dashur shqiptarë. Pse gazetarët nuk i pyesën? Këta gazetarë të rinj, po këta kanë frikë. Këta janë shpresë e kombit, këta që janë në terren. T'i pyesën, kur thot Berisha vuajnë për bukë, po t'i thot, sa vila kishe ti? Ku i ke gjetë ato parat? Kush i këta kullat? Ku i ke ti beri, Edi Rama kullat që dje erdhe me çorape të grisura? Tamam si tha Nanua, me thonj të paprerë, se flinje nëpër urat e, e, e nëpër urat e Parizit. Pra, të dashur shqiptarë, unë erdha prapë të dal para jush dhe jam këtu, deri në minutën sa ne të shkojmë qeverinë e re. Në zyrat e reja, ne jemi gati, por akoma unë bi thirrje, të dashur shqiptarë. E njëherë u bi thirrje të gjithëve kudo që ndodheni nëpër Evropë, në Amerikë. Ejani sa më parë, na duhen ambasadorë, na duhen lloj-lloj, na duhen zëvendës ministra, na duhen drejtora, na duhet policia të dashur shqiptarë. Mos kini hall se do ikin policia, jo. 20% po, do ikin. Janë shefat e tyre. Ata që kanë vjedhur, sepse policia të dashur shqiptarë janë skllevër. Policia një, pensionistët dy, dhe arsimi tre profesorët e mësuesit janë skllevër të dyve partive. Paguhen llogaritë e pensionisti merr 80 dollarë. Llogaritë sa marrin këta në parlament. A i shini kush është deputet dashur shqiptar, më injorantët që ka ekzistuar Shqipëria. Pra, ejani sa më parë. Ne zyrat tona janë hapur të dashur shqiptar, që në orën 9 e gjysë dhe në orën 6. Ejani të regjistroheni për punë. Ejani të vini sa më parë. Ejani kush ka ide dhe intelektual për ambasador, kush ka për polici. Ne kemi kërkuar tre drejtori dashur shqiptar. Drejtorinë e policisë, drejtorinë e FBI-së që sot quhet Byroja Kombëtare, drejtorinë e inteligjencës që do mbrojë kombin e Shqipërisë dhe tokën e bekuar të Amerikës. Të dashur shqiptar, Duket shaka. Amerika është me shqiptarët. Unë u kam thënë dhe më përpara që lufta e tretë do bëhet shumë keq, po jo për shqiptarët. Ju po i shihni vetë, Irani ka që në mëngjes sot i ka ngritur gati. Turqia po ashtu. Do ziejë. Evropa, dashur shqiptar. Vërtet është dimër, por lufta gjithmonë bëhet në dimër, dashur shqiptar. Po ama duhet shumë nxehtë për politika kudo. Do dëmtohet shumë disa shtete, ato shtete që na kanë coptuar neve, na kanë bërë fije fije. Kurse ne tashi kemi çelësin. Nuk e kanë më çelësin as Franca, Franca është armiku më i madh i Amerikës. Jo sot, po unë e di që 51 vjet. Pra edhe englezët, pse nuk hynë në Bashkimin e Evropës? Hynë, po dual. Pra të dashur shqiptarë, erdhi koha e shqiptarëve. Të jeni krenarë që jeni shqiptarë, sepse toka e Shqipërisë, kjo toka që ka luftuar me shekuj, ky flamuri që është i kuq nga gjaku që është derdhur, nga patriotët e Shqipërisë, veriu, jug, lindja dhe perëndimi. Unë i bi thirrje Tropojës, Mirditës, Kukësit, Dibrës, Lezhës, Shkodrës të kulturës, Korçës, që Korça ka qenë dikur para 100 vjet, qyteti mi intelektual se Franca dashur shqiptar. Në Korçë bëshin kapelat e Republikë, në Francë shitshin. Pra, erdhi koha e shqiptarëve, erdhi koha e intelektualëve, mos kini frikë dashur shqiptar, mos dëgjoni këto partitë, që ka dalë gjoja bi demonstratë para kryeministrit, ata janë të Soros dashur shqiptar. A janë të dy partive. Ata duan si e si ta shtynë dita ditën, por nuk shtyhet më. Ka ardhë atje ku s'mban më. Do arrestohen që të gjithë të dashur shqiptar. Këto ditë do t'i shini. Pavarësisht se gjykata e kushtetutës ka thënë më datën 22, do arrestohen para 22-shit. Shumë. Shumë, do me thënë, ish ministra, ministra, pra Edi Rama edhe patë vetë, pa pikë turpi, foli kundër Amerikës. Ka folur kundër Amerikës. Po si mund të flasësh kundër Amerikës? Që Amerika e shpëtovi Kosovën. Amerika bombardonte Beogradin. Pra, të dashur shqiptarë, Ne jemi gati për të shërbyer juve. Ministrat që kam caktuar janë shumë të aftë. Do t'u shërbejnë ju. Pra, e njëherë, unë paralajmëroj gjykatën e kushtetutës. Dilni sa më parë, përndryshe ju do vini në burg. Shumë gjyqtarë, dashur shqiptarë, do venë në burg. Shumë avokatë do venë në burg. Shumë prokurorë do venë në burg. Të gjithë ata që dalin për televizor, ata janë milionerë. Kurse shqiptari nuk ka bukë të hajë. Kurse pensionisti nuk ka ujë të pijë. Shpresa e kombit është kjo. Shpresa e kombit ka 100 vjet që është pregatitur të dashur shqiptarë në Amerikë. Që kur ka ardhë ambasadori i parë më 1922-shin. Dhe deri më sot, po qe fatkeqësi, Sepse do bëshe Shqipëria me kufi natyror, por luftë e dytë u largua ambasadori, hyri komunizmi, do me 46 vjet, 35 vjet me këta, bin 82 vjet dashur shqiptar. 82 vjet Shqipëria, populli shqiptar ka qenë sllev. Si në kohën e kooperativës, punonte natë ditë, pa bukë, zbathur, nëpër këneta, byzeqarët, Thanë kënetat, sot myzeqarët marrin nga 80 dollarë. Kosovarë të dashur, ejani sa më parë. Ejani në Shqipëri. Ejani se jeni shqiptarë, të dashur shqiptarë. Ja ç'u kanë bërë ju 35 vjet. Një kosovar po të vinte në Shqipëri, t'i bënte pashaportizimin në shtetësinë, donte 5.000 dollarë. Ka bërë vaki ndonjëherë në ndonjë vend të botës? Që shqiptarit i thonë të bësh nënshtetësinë, kurse këtu kanë bërë Izraelin, kanë bërë Pakistanin, i kanë bërë nënshtetës, kanë bërë Rusë, por ne brenda 24 ore, atë ditë që ne shkojmë në zyret e reja, do t'u hiqet nënshtetësia. A e mbani mend Janullaton dashur bashkatdhetarë, një agjent, një kolonel, që s'ka qenë prift në jetën e tij kurrë, Atë e bëri Ilir Meta menjëherë nënshtetës. Ai pati fatin që vdiq, sepse në kali i Skënderbeut kishte litarin. Ne do bëjmë pak gjak, dashur shqiptarë, që të venë mend, që ta di bota që ne jemi shqiptarë. Po unë kërkoj bashkimin e Shqipërisë. Unë kërkoj vëllai me motrën të afrohen. Kanë futur sherr dashur shqiptarë në familje. Kanë ndarë vëllanë nga vëllau. Kanë ndarë motrën nga vëllai. Me atë 7500 që. Ka futur sherr, kanë ndarë familjet e në Evropë, shqiptarët. E bijnë qëllimisht. Kanë mbyllur shkollat dashur bashkatdhetarë, që të lejnë kulturën mbrapa, sepse duhet kultura mbi të gjitha. Kjo është qëllimi që ne ditën e parë që të bëjmë, duhet kthehen profesorët e vjetër. Le të jenë pensionistë, do paguhen shumë mirë, por ama që të bëhen shkollat siç kanë qenë dikur të forta. Do venë policia, po do marrë 1200 dollar më dy javë dashur shqiptarë. Po arsimi ashtu. Po do marrë 600 dollar pensionisti. Pensionistët që kanë punuar nëpër kooperativa e nëpër ferma do marrë. Kurse ata që kanë qenë të sigurimit dashur bashkatdhetarë, ne do t'i lëmë pa pension. Ata lozën domino gjithë ditën. Ata binë dallavere e rrinë me ato kapelat republike, sepse marrën pension dopjo. A e shini dashur bashkatdhetarë se këtu thonë janë 800.000 pensionistë, jo, janë 420.000. Marrën pension, gjoja pensionist, kanë vdekur të tjerë, ata i mbajnë sekserë, gjoja për vota. Shqipëria s'ka votuar asnjëherë drejt për drejt, 82 vjet. E para here që do votojnë 80 deputet dhe 41 senator. Kjo është qëllimi i qeverisë teknike për 3 muaj. Ejani, kush e ndjen veten demokrat, ejani. Nuk ka socialist të dashur shqiptar e demokrat. Nga e keqja njerëzit, vëllai hynte me demokratët gjoja, tjetri e motra hynte me PS-në, për interes, kishin të drejtë, kishin në hall. Po shqiptarët nuk e duan kurrë komunizmin, siç e ka dërguar atë Ela që e quajnë që erdhi, një bolshevike. Po se ne me bolshevike do merremi akoma, pra Atë zonjën që e bejnë filozofe, edhe nëpër televizoret e tyre, e nxinin një filozofe që na ka ardhë nga Ingiltera, një profesore, ajo është profesore marksizmi, marksizmi ka vdekur, ka shekuj, që kur ne rrëzuam murin e Berlinit, iku komunizmi dashur shqiptar. Shqiptarët kurrë s'e kanë dashur komunizmin, sepse atë ide që ka ajo zonja, me bolshevikët, me marksizmin, marksizmi në Shqipëri 46 vjet vrau Mirditën, vrau Tropoja, Tropojën, vrau Labërinë, vrau Kuksianët, i vravi intelektualët e Shkodrës, intelektualët e Korçës, të Labërisë, i vravi, më në fund, ai marksizm që mendonte kjo, Vranë veten me Meçeu, Kadri Hazbiu, Hysni Kapua, e vranë veten e tyre, se s'kishin me. I vranë patriotët, bijtë e tyre i futën për burgjet, niprat e stërnipat nëpër kampet e internimit, i gjithë Shqipëria ka qenë kamp internimi. Punonte natë ditë në kooperativët dhe punonte natë ditë vullnetar bënte hekurudhat. Pse s'ka hekurudhë dashur shqiptar? Ju e dini fare mirë, sepse ua shesën naftën 2 dollar. Naftën ne do të e bëjmë me shtrenjta do ketë litra 35 censa. 35 censa dashur shqiptar. Nafta toka shqiptare ka naftë. Po, a e shini që bëhet në Fier? Po dilni shikoni dashur shqiptar. Që më 5 të darkës, deri në mëngjes, Dhjetra e dhjetra tren nga Fieri shkojnë për në Vlorë. Ku vete nafta? Nafta e Shqipërisë. E pra, Kosova e merr në Shqipëri naftën, e shet 99 censa. Maqedonia e shet akoma më lirë, kurse në Shqipëri, partia e Berishës dhe Ilir e këtij Edi Ramës, 2 dollarë. Qëllimisht nuk bën tren, që të harxhojnë naftën, të paguajnë para të prishën. Le që nuk është edhe naftë, është 30% me ujë, u prishen makinë. Pra dashur shqiptar, nuk është shaka. Pilinçi nuk thot gjëra të kota. Të gjitha vilat që janë nëpër kodrat, të gjitha hotelet që janë në bregdet, do t'i marrën shqiptarët. Juve nuk u besohet. Një i ri me një të re do të marri 2-3 hyrje, gratis. Në të gjitha kullat që janë në Tiranë, o kullat kudo që janë nëpër qytete, do t'i kthejmë vetëm për të rinj që të martohen, që të gëzojnë një ditë. Të gëzohet baba kur ta shohë të birin, të bijën e të birin që të martohen. Po ku vend sot? Pse nuk martohen? Është qëllimisht dashur shqiptar. Këta kanë vila, kanë para me metro kub, kurse një i ri nuk ka para të marrë një shtëpi. I kanë bërë qëllimisht 1 milion dollar, thot, një shtëpi. Ajo zbras 10.000, 1 milion, thot, që bëjnë pastrim parash. Pra të dashur shqiptar, ejani që u erdhi dita juaj. Ejani, bëni sakrificë, ashtu si që po e bëj unë. Bëni sakrificë si janë vullnetar këtu ministrat. Bëni sakrificë si që bën shpresa e kombit, për të bërë Shqipërinë me kufi natyror. Unë i bi thirrje kosovarëve, ngrini flamur shqiptar, edhe qeverisja në Kosovë nuk ka për të bërë. Po mos ngriti këtë flamur dhe këtë flamur, se ky flamur e shpëtovi Kosovë. Po mos i ngriti të kryqëzuar të dyja, nuk ka për të bërë qeveri, Kurti, nuk ke për të bërë. Kurrë s'e ke për të bërë. Ndërroje flamurin. Nuk e është koha me e marksizmit. Nuk është me koha e kooperativës. Sot është koha private. Është tërë ajo Amerikë të dashur shqiptar. S'ka asgjë në dorë, vetëm ushtrinë. Të gjitha janë private. Të gjitha private, ça sheh mbi atë tokën e bekuar të Amerikës. Pra, dashur shqiptar, ligji është ligj. Ne ligjin që po bëjmë këtu, e kemi bërë tamam si kushtetuta e Amerikës. Unë një herë i pyes shqiptar, vëllezër shqiptar, kudo që ndodheni në botë, në Shqipëri, në Evropë, në Amerikë, kudo, e në Azi ka, e në Kinë ka shqiptar, a jeni dakord për qeverinë me ne, qeverinë që kemi krijuar, qeverinë që ta bëjmë për 3 muaj të zgjedhën 80 deputet, 21 senator, që të zgjedhën që të dalin një herë shqiptari të votoj me dorën e tij. Jo me të emruar nga rusët, nga sërbët, nga grekët. A e shini grekët së po bi shabatish. Pra dashur shqiptar, jeni dakord me kushtetutën amerikane. A jeni dakord me qeverinë që ne e kemi krijuar qeverinë teknike? A jeni dakord që ju të votoni të lirë, të hidhni votën kur kini dëshirë? A jeni dakord ju që të bëhet vetëm me president, jo kryeministër, me vota të lirë, kush është i zoti ta fitoj? U lutem, ejani, nuk ka mos u vi rëndë se keni qenë me socialisten o me PD-n. Ejani ju jeni shqiptar, ne duam bashkimin e shqiptarëve, 97% të bashkohen. Ne duam që shqiptarët të takojnë, ne shumë shpejt do bëjmë një me qirinj, do mblidhemi në Tiranë, mund të vini nga të gjithë Tirana, nga gjithë Shqipëria, nga gjithë Kosova, nga Maqedonia, nga Mali i Zi, e nga Çamëria, që janë akoma të vjetrit që ndodhen në tokën tonë. Pra, të dashur shqiptar, thirrja ime është, ejani sa më parë për veten tuaj. Ejani sa më parë të gëzoni niprat dhe stërnipat. Ejani sa më parë të takojni vëllai me motrën. Të takohet komshia me komshin. Mja u keni hyrë në sherr për 7501. Për një pulë po vritet njëri tjetër. Unë u bi thirrje të rinjve ata që kanë me motor çikleta që ka futur këta. Mos vrisni shqiptarët, që do jeni për burgje të jetën. Nëse e urdhon një qeveritar, një deputet, vrajni atë më mirë. Jo të vini të vrisni njerëzit për hatrin e tyre. Neve shegojmë çdo gjë dashur shqiptar. Ne në gjilper u kam thënë në majë të Dajtit ne dim ku është gjilpera. Ne të gjithë për 32 vjetë. Unë e ze 32 vjetë që në kohën e Berishës. 35 vjetë që në kohën e Ramiz Alisë që më 90. Këto vite janë coptuar shqiptarët, janë vjedhur, janë vrarë, janë poshtruar, u kanë hypur në qafë dashur shqiptar rrugaçëria. Ku jeni veriu, jugu, veriu që e vrau komunizmi, veriun që e kanë shkatërruar, keni zbritur, keni erdhur në Tiranë për një ditë të mirë, po si do rroni me 80 dolar? Akoma kërkon të rrini? Ejani pra. Mos dëgjoni as të dyja partitë dhe i patë, dhe po dalën marauzhgat. dhe mizat e kalit. Kanë hapur YouTube, shumë njerëz dalën në, në YouTube dhe flasin në emër të partive, asnjë parti s'kanë. Të dashur shqiptarë, përsëri jam nesër në orën 6, në qoftë se keni ndonjë pyetje e njëherë u pyes a jeni dakord me kushtetutën amerikane? A jeni dakord për 3 muaj? Ne e kemi krijuar qeverinë teknike, po të shkojmë në zyrat e reja. A jeni dakord me president? A jeni dakord që të keni 80 deputet dhe 41 senator? Amerika është me ju, ky flamuri është kudo të dashur. Kudo i kemi njerëzit. Kudo. Do t'i shihni vetë. Mua më kanë erdhur gati 114 ushtarakë të dashur shqiptarë. Janë kolonela, janë majora, janë edhe disa 4-5 janë gjeneral. Kanë erdhur që t'i shërbejnë. Unë kam shpresë ke ata, sepse ata janë ushtarakë që kanë bërë shkollë dhe i kanë nxjerrë PD-ja jashtë, i kanë nxjerrë dhe PS-ja janë nëpër rrugët e botës. Pra, natën e mirë dashur bashkatdhetarë shqiptarë, mirupafshim nesër dhe Edi Rama, o socialist që thoni, ja pra si e nxori fytyrën në shesh, akoma thot të ve me marksizmin bolshevik me Kinën, me Mao Zedongin. Ja pra, ku kanë arritur, po jo Edi Rama. Edi Rama ti je dënuar në Amerikë, Edi, Sali je dënuar në Amerikë, si familje je dënuar. Do t'i shihni këto ditë sa non grata janë, të quajtur analist, gazetar, nga këta më të vjetër, që dalën për ditë. Pra, natën e mirë të dashur shqiptarë, mirupafshim prap nesër, në qoftë se keni ndonjë pyetje më shkruani, unë do t'u kthej përgjigje për nesër. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër, rrini të qetë, nuk ka luftë në, në tokën tonë, në tokën e shqiponjave, po ka luftë në Evropë, po jo në Maqedoni, jo në Çamëri, e jo në Mal të Zi, e jo në Kosovë. Natën e mirë dashur shqiptarë.